أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فلن رحم الله تبارك وتعالى إذا رغم صلوات هذا السلام متى داشر طول محمد عليه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتاكوه من اكتو دت تبكوارة تمويت رمضانت تمويت مشيرس تمويت فاليس تمويت قرآنت مويت مرسيوة تبا نمرتا. Jemi në shoqërimin tonë me kuptimet e agjerimit dhe një prej kuptimeve të agjerimit është se agjerimi na dhuron ndjenjen e mbikëqyrjes, al-muraqaba. Allahu te baraka wa taala në ajetin 183 të kapitullit Bekare kur na obligon me obligueshmërinë e agjerimit thot la'allakum tattaqun. Ndoshta ju do të jeni të devotshëm. Ndoshta agjerimi do të rezultojë me frytin e devotshmërisë. Ulemaja sikur Rashid al-Rida në tefsirin e tij të njohur, tefsiri i Rashid al-Ridas, tefsiru al-Menar, e analizon në qëtësi këtë fjalë la'alla. Ndoshta. Kjo ka kuptimin që Allahu të barëk wa ta'la dëshëron neve të na përgadit, që ne në përmjet agjerimit, shpirta ton të ngriten në grada të larta, shpirta ton të fisnikrohen, që ne të kemi devotshmërinë e duhur, dhe se agjerimit të na dhuron ndjenjen e mbikëqyrjes. Kur robi e ka këtë ndjenjë dhe këtë përjetim, se Allahu të baraka wa ta'ala e mbikëqyr, se Allahu subhanahu wa ta'ala e përcjell, se Allahu dhul gjelal vazhdimisht e sheh robin e ti. Dhe kur robi e ka këtë ndjenjë dhe e ka këtë përjetim të mbikëqyrjes, el muraqabe, atëherë robi veprimet e ti i ka të matura, levizjet e ti i ka shumë të kujdesshme. Para mendoni të ndëruar vëllezër dhe motra, sikur ne të bëjmë përpjekje ta kemi këtë ndjenjë të mbikëqyrjes sikur na dhuron agjerimi edhe gjatë ditëve të tjera, edhe gjatë muajve të tjerë, si do të ishte gjendja jonë? Si do të ishte gjendja e aty në njerëzve që e bëjnë kabull dhe e hanë pasurinë e të tjerëve pa të drejtë? Si do të ishte gjendja aty në njerëzve që nuk e japin zekatin apo bëjnë hilën zekat, nuk e japin zekatin sa duhet? Si do të ishte gjendja aty në njerëzve që publikisht i shkelin haramet, publikisht mëkatojnë dhe bëjnë gjuna? Sigurisht se do të ishte gjendja aty ndryshe. Andaj, muaji Ramazanit, sikur thot Rashid Rida, na jep këtë ndjenjë të fuqishme, nga se agjërimi e bën robin me pas këtë ndjenjë të mbikëqyrjes. Edhe nëse robi ndodh, thot Rashid Ridaja, edhe nëse ndodh që robi të bjen dhe të zhytet në gjuna dhe në haram, ai agjerimi ja largon gafletin shpejt, dhe mbasi ka haru për një moment dhe është zhyt në një gjuna, ai këndelet, përkujtohet, del prej gjunahut shpejt, kthehet te Allahu te baraka wa taala, pendohet te Allahu xhalla wa ala, bëhet pishman. Krejt këto vijnë si rezultat i ndjenjes mbikëqyrjes që robi e ka për Allahun te baraka wa taala. Në kët aspekt apo në kët kontekst, Allahu fuqiplot në surën A'raf ajetin 201 i përshkruan besimtarët që e kanë ndjenjen e fuqishme të mbikëqyrjes me këto fjalë. Thot Allahu dhul gjelal, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Thot ata të cilët i druhen Allahut, ata që janë të devotshëm, ata që e kanë ndjenjen e mbikëqyrjes pri Allahut të barëk wa ta'la. A që edin se Allahu e mbikëqyr, e për cilë, i dhe me sehum taifun minë shëjtani, thëtë Allahu dhe gjelan, kur këta i prek, apo i bën cytje një grup prej shëjtanave, të dhe këru, këta me njëherë këndelen. Me njëherë këndelen, se këndelja, zgjuarja, përkujtimi, pendimi,
pishmallaku vjen si rezultat i asaj se këta janë të devatshëm. Vjen si rezultat i asaj se këta e kanë ndjenin e bikqyrjes. Fa idha hum mubsirun, dhe me njëherë u kthehet orientimi, me njëherë i kthehen rrugës së drejtë, me njëherë i kthehen statusit të tyre të vërtet si rob të Allahut, si Abdullah, nga se të dhekëru, këndelen. Andaj është shumë më rëndësi ne që gjatë agjerimit ta kultivojmë këtë ndjenjë, të cilën na dhuron agjerimi, ndjenjen e muraqabes, mbikëqyrjes prej Allahut të baraka wa taala, dhe këto ta kultivojmë edhe pas Ramazanit, nga se kjo neve na nevojitet, nga se çdo njeri prej neve ka nevojë të jetë vigjilent, të jetë i këndellur, të jetë i zgjuar, të jetë i kujdesshëm, të jetë i matur në të gjitha sjelljet, veprimet, fjalët, shprehjet, çak dhe mendimet të cilat levizin në kokën dhe mendjen dhe në imagjinatën tonë. Dhe këtë kujdes, këtë maturi na dhuron mbikëqyrja, ndjenja dhe ibadeti i mbikëqyrjes, ku ne e kemi ndjenjen se Allahu te baraka ve teala na mbikëqyr. Në të kundërtën, gjendja e gafletit, kur robi është gafil, kur robi është i shpërqendruar, kur robi është i pakujdesshëm, e bën robin që ai tjetë në gjendje të mjerushme, në gjendje të keqe, dhe duke qenë larg, larg prej Allahut të baraka wa ta'ala. O Zoti jon, të lutemi në këto ditë të bekuara të Ramazanit, të pranon agjerimin ton, të e bën agjerimin mburoj prej zjarët të gjenemit për ne, të e bën agjerimin mburoj prej dënimit dhe hidrimit të ndja Rabbel Alemin. O fuqiplot, bëje agjerimin ndërmjetësim dhe shefat për ne. O fuqiplot, na mundëso që të hymë prej derës së Rejanit në gjennetet e tua. O fuqiplot, na mundëso që kur takohemi me ty, të gëzohemi me shpërblimin dhe të mirat e mëdha që na ka sjell agjerimi. Kur do të takohemi me ty, ne do të gëzohemi, nga se ti e ai i cili ke premtuar dhe ke thënë se agjerusi ka dy gëzime. Gëzimin e parë ka në momentin e kohës së iftarit, gëzimin e dytë do ta përjeton kur takohet me Allahun fuqiplot. O Zoti jon, na mëson xhenetin neve dhe prindërve ton, dhe na largo prej dënimit dhe hidhrimit të Allahut te baraka ve teala. Wassalam.